ne luftojmë t'i japim fund tranzicionit e të hapim rrugën e Shqipërisë Europiane. Miqtemi, ditën e sotme për të tretën herë radhazi, në tre vite radhazi, Komisioni Europian rekomandon hapjen e negociatave për Shqipërinë. Ne kemi luftuar çdo ditë për hapjen e negociatave, sepse kjo do të rriste kontrollin dhe llogaridhënien e çdo qeverie. Aq më shumë të një bande që i thot vetes qeveri dhe s'ka të bëj asgjë me shtetin e të drejtës, me kushtetutën, me ndarjen dhe balancimin e pushteteve që janë themeli e Europës. Ne dëshirojmë dhe urojmë që Shqipërisë t'i japim sa më parë negociatat. Por ka tre vite miqtemi që hapja e negociatave është refuzuar. Vendet antare të Bashkimit Evropian kanë të gjithë raportet e tyre individuale për zhvillimet në Shqipëri, kanë raportet e agjensive të tyre të ligjzbatimit, kanë raportet e agjensive ndërkombëtare financiare që monitorojnë korrupsionin, kanë raportet e shërbimeve të tyre sekrete për gjendjen e kriminalitetit, për lidhjet e krimit organizuar me qeverinë, për korrupsionin. Parlamentet dhe vendet e Bashkimit Evropian marrin vendime bazuar mbi raportet e institucioneve të cilat raportojnë në mënyrë besnike gjendje në vend. Sot, Edi Rama duhet i kishtë kërkuar ndjes shqiptarve për gënjeshtrën e para një viti më parë. E mbani mend apo jo? E mbani mend fare mirë, besoj, një vit më parë hapi shampanjën për të festuar hapjen e negociatave. Ju kujtohet apo jo? Ne t'ja kujtojmë çdo shqiptari, se çdo shqiptar paguan për shampanjën e Edi Ramës, për qindra mijëra euro që hidhen në festa dhe orgjira qeveritare për të festuar gënjeshtra dhe mashtrime. Një vit më parë ju tha shqiptarve, negociata do hapën. Ja ku jemi sot pas një viti, negociatat nuk janë hapur. Pesë kushtet e luftës kundër krimit, luftës kundër korrupsionit, reformës administratës publike, reformës drejtësi, që nuk i mbron, po i ndëshkon kriminalet dhe politikanët e lidhur me krimin, respektimi drejtave dhe lirive të njerëzit. Në asnjë nga këto fusha, progresi nuk është i mjaftueshëm. Më shumë kushte i janë shtuar Shqipërisë nga vendet antare që kanë parë afera të tmeshme korruptive, si afera me Unazën 30 milion euro, si kjo afera tjetër 281 milion euro për 17 kilometra, çmimi më i shtrenjtë, babzia më e madhe regjistruar korruptive në historinë e Europës, dhe akoma më keq, asgjësimin e çdo institucioni kushtetues që kontrollon pushtetin e kryeministrit. Vendin pa gjykat kushtetuese dhe pa gjykat lart. Prokurorinë e kapur që mbyll apo vonon dosjet e dimore që provojnë se pushteti sotëm ka puluar nga krimi dhe jo nga qytetarët. I dim të gjithë qytetarët shqiptarë. Këto i din të gjithë qytetarët shqiptarë, të djathtët majtë, i din të gjithë në Bruxelles, edhe ata që bëjnë si kur nuk i din, i di dhe Edi Rama. Partnerët ta ndërkombëtarja kanë bërë të qartë ati, si që kanë informuar edhe kryetarin e opozitës, se në gjendjen aktuale, Këshilli Evropian i Qershorit do të votoj për mos hapjen e negociatave për Shqipërinë. Dhe ky është një lajm ndëshkimi për çdo shqiptar
ndëshkimi pamerituar që ka një fajtor, ka një emër, Edi Raman dhe qeverinë e tij anti-europiane. Edi Rama e ka frikë hapjen e negociatave. Edi Rama e ka frikë hapjen e negociatave. E di fare mirë se që kanë dodhur në vende ku janë hapur negociatat. Se të parët që kanë shkuar para drejtësisë kanë qenë pushtetarët që kanë abuzuar me pushtetin. Se pa ndodhur kjo nuk ka hyrje dhe na frim në Europë. Se në Europë nuk shkohet në drejtësi me dy standarte, po me një standart vetëm. Ndaj, Edi Rama po bën gjithçka për ta shtyrë momentin ku Shqipëria të futet në Europë. Ja pra miqtë e mi, si është përvijuar fronti ynë i betejës. Nga njëra anë, një kryeministër ilegjitim, i ardhur në pushtet me votat e krimit të organizuar, me parat e drogës, me shitblerjen e parave që oligarkët ju kanë krapitur shqiptarve, një njeri që po bën gjithë shka të avonoj momentin e hapjes negociatave, sepse është momenti i darës së standardeve europiane. Ky është njërë në anë të logores, në anën tjetër jemi ne, është Partia Demokratike, është opozita e bashkuar. Ja të gjithë shqiptarët, të djathtë e të majtë, të gjithë bashkë. Jemi të gjithë bashkë dhe ne e bëjmë të betejë për vlera europiane. Ne e bëjmë të betejë për standarde europiane. Ne e bëjmë të betejë për Shqipërinë e gjithë shqiptarëve. Jo për Shqipërinë e një grushti hajdutësh, e një grushti kriminelësh që kanë zënë pushtetin me votat e blerat krimit. Ndaj ka vetëm një rrugë drejt Shqipërisë europiane. Edi Rama duhet largohet, se të është kapur duke pasuruar me krimin, se të i puti kriminet të parlament dhe në qeveri, se të e një sroqë i dojnë të trafikant dhe përnus, sepse Shqiprinë e shëndrojnë ambar të drogës, sepse Sajmir Tahiri u provua që ishte jo kampion i ligjit, po kampion i trafiku të drogës, sepse i kanë dalë miliardat e koncesioneve të vjedhura, sepse Fatmir Xhafa e vuri shtetin në mbështetje trafikantëve të drogës duke nisur nga vajti, sepse bëri afer 30 milion euro me kompaninë Falco në Amerikë, sepse ekonomia shqiptare u kap nga parat e krimit, sepse shkeli ligjin dhe shkatroj shpite njerëzve të pambrojtur, sepse helmoj fëmijët me gaz lotësjellës kur prindrit mbronin pragun e derës tyre, sepse blokoj dhe mban blokuar rrugën tonë drejt Europës, sepse dëboj nga Shqipëria investitorët e huaj dhe ju dha oligarkëve çdo pasuri publike, sepse tradhtoi integritetin e Kosovës, sepse tradhtoi integritetin e Shqipërisë, sepse buxhetin e përdor për luksin e tij, sepse ka lënë vendin pa gjykata duke sabotuar reformën drejtësi, sepse në hyjmin e tij ra demokracia, ra drejtësia, ra shteti ligjor, sepse ai me Dakon dhe Gjiknurin vodhën votat, bodhme me Shqipërinë që duan ata, kriminelët, oligarkët dhe shushunjat që kanë kapur shtetin, pushtetet dhe ekonominë. Koha është tani për Shqipërinë e shqiptarëve. Të përfitojnë të gjithë nga pasuritë tona publike, të ndjenë të gjithë shqiptarët zotë shpinë e tyre, të kenë të gjithë mundësit për miqenje, të gëzojnë të gjithë vendit tonë mrekullueshëm, dhe jo më vetëm një krusht horash e banditës. Zgjidhja është e thjeshtë.
qast në jetën e ti, do të vendos për interesin tuaj, interesin e qytetarve të thjesht të vendi, jo të oligarkve, jo të banditve, jo të vetes ti, jo të pasurizet pushtetit ti, por interesin e Shqipërisë e Shqiptarve, mbi interesat e ti personale, mbi karriken e ti, zgjidhja është e thjesht. Largimi ti i hapruk zgjidhjes politike, një qeverie të integrimit e Europian, që do të mundësoj zbatimin e kushteve, që Edi Rama dhe banda ti nuk i zbatojnë, sepse janë konflikt interesi me to. Zgjedhje të lira dhe të ndeshme, dënimin e politikanëve të kapur me krimin në shitjen e votash. Nuk ka vend që japë negociatat në pe, pas zgjedhje të lira, nuk ka vend që japë negociatat në pe, shitjen e votash në krimin. Larkimi Edi Ramës, qeveria transitore, zgjedhje të lira e ndeshme, janë rruga e onë, drejt bashkimit e Europianë.